Po du me këthy edhe pak të pjesa i kjes tjuj për Shqipni që ka qenë një prej ditve tjuja ma të randa kur jeni përball me serbet që faktikisht kanë lujt me ndjenja të një nane duke manipulu me djalin tuaj në dorë. Me kurzu, me kurzu të çështja interesi, do të parve, me kurzu me një fëmijë, me abuzu me një fëmijë, me një fëmijë tre muaj, me abuzu me ardhjet e para të përfitimet personale, edhe kanë synu, jo që kanë synu mi njerë, mi vra dhe mi shfaros. Mi shfaros. Në krush, po kanë synu edhe pasonin, mi opru në zero që kur mos mu rinkom, po jeta të rinkom, puna të rinkom, edhe fati të rjetën është i dalë këtë ditit. Po, ka qenë të mërshme në 24 mas në 89-ës, ku NATO ja ka bombardu në ku jemi këtu, kemi qenë shumë afer rrugës magistrale Prizren Gjakob. Edhe në imë një zhurmë shumë të madheve të tenkave. Dhe ajo zhurmë a shkoj këtu hecë dhe tu ofru afer neve. Po, ndërkohë na ishëm tash 5 antarë, 5 kunata këtu me të mitë vëgjel, edhe ndërkohë shpërndahum, i kom se mos kënë him rana. Unë ndërkohë e marrë dhe beben edhe Sabinën për dore, ndona me ikë. Ka qenë ora 8 në mramje, edhe ishë një krejt antarët e familjes, unë kisha metë me fëmitë vëgjel, a me marrë djallin, a me marrë shikën, po ndërkohë, më shfaqet bashkimi për dritarë, më sotot se unë jam këtu. Këto? Bale, po. Edhe, ku ke e ti, pëse si mure, pëse zbone, po me që ata si shdo të ri, ike. Durëm dikun në kujshi aty, atë najtëm për një dy orë. Po. Se ten këto konvoje i Serbijës, të hec, të nal. Të hec, të nal, e na këshin pas rrethu. Me 25 mars në 89-ës, në ora 5 në mëngjes, na shkojmë kthehem atë natë në shtëpi dhe shkojmë në përdhoma tona me pushu. Burrat kanë qëndru këtu në këtë ambient ku jemi, edhe nërtë. Ka qenë odë nërtë, poshtë ka qenë një sobë e pritje se misaferve. Ata e në ambientu këtu, kanë pushu, kanë flejta, kanë rujta, se si kemi taku. Pa. Në ora 5 i një do gjujtje, edhe vjen një kunatë, hinë dhomë teme dhe mi merë fëmitë. Edhe e largohet me dy fëmijët e mi, unë e mes edhe për pak me jo marrë fëmijëve në tishë, në esenë, se s'pëdim. Se dim ku po shkojmë. Po dalëm, po se dim ku shkojmë. Kur jëmë dalë në bërë, e kom pa të bashkimi i kishë zbrit, edhe i shkon të imë lidhë këpucët. Edhe për thamë unë, dola me fëmi se jemi të rëthu. E nuk më ka donë përgjegje. Kur jëmë dalë në rrugë, e kom taku, e kemi shtu një shtyllë elektrike shumë afër, e kom taku një policë. Po. Nuk ka fol, as kum fol, unë nuk e një as atë si kuptoj shna, po dhaj s'ka fol, ajo frigoke, unë o frigoshna. Ti me fëmi ishe? Unë me, jo, unë isha veshme, fëmit me kishin marë, fëmit me kishin marë kunata, unë isha vetë me qumshtë edhe mo, me do sene personaleve të bebëve. Vazhdoj në përshpia, kërkoj, këqyoj, nuk shok kërkon. Po. Kretë kishin pas dalë. Kur dalë të qendra në krushe e takoj të ndjoj një djale dhe pës e tha Milir, mos i ki pa tonë. Tha po, a bafari, i janë të naltë, edhe më dihmonë me ato kese. Më qonë, bona bashkë aty me familjarët, i takoj fëmijën, edhe kemi qëndru të nditën aty të naltë. Ka ura 11, u afru edhe i herë bashkimi, edhe pi thamë që më sumerë me neve, fëmija janë mirë, unë i janë edhe këto gratë tjera këtu. Po. Ti vazhdo për vetën. Po ndërkohë gjithmonë e shesh në beqen, dhe më thonë kunati madhë, ka qenë beqa, po edhe valoni vjalli kunatit i 16 vjeqë aty, edhe një sreti kunati tjetër. Që kanë qëndru me juve aty? Po, me neve që kanë qëndru, po edhe një dhondër. Se bashkimi e ka një motër të martune, e ka pas, edhe e dhondër i ka qëndru të na, edhe aj aty. Se është alarguaj se... Me igit, për të pak të ndikosh. Fatkesisht e në ora 5 nishëm gjujtje, po s'dishëm shapandovë se ishëm mranat e familja nalli, nuk ishëm veshna, ishëm plot grash, fmi. Kisha nusë në argjës tjetër me një bebë dy mujsh, edhe nuk dishëm shapandovë jashtë. Ku u bosh ora 3 e mas ditës, vjen t'i kushtot. Me lëshur këtu se ka hikom sëria. Tash kur jemi dalë për familjes nalli,
Dikush a orientu tjetër ka, dikush tjetër nda, ka. Jemi nda. Më thënë, beqa me gru e me djem, andan tjetër pjesë, ndërsa një sreti, andan tjetër pjesë me ne. Me ju. Me mua, me gruan e vetë, me print e vetë. Jemi mundu me iki. E dan preferit fshatit, ku jemi hyp diku me një kodër, e kemi pa që kjerët që kënë shupi fshatit dhe në shkun lidina, tu i kalë. Edhe jemi këtu me një pru. Kemi hi. Jemi hi në pru prej orës, mu i me thonë, nështë ta 4 ka qenë mas dite, ti në ura 9 në mramje. Ka pas gjujten, po vishin të i zbe. Edhe na në pru. Pra me ndo hiske ujë, na bebet i kishëm qëtu, edhe bike pak shi. Ti në ura 9, o shokatën. Hiq as një gjujtje ma. Edhe vjen një shushëllim me burve aty, burve tjere, po edhe një agji burrit aty me neve, me hine për shpijat nave prap, ku kemi qenë, për shkak thmive, më smilon shi. Pak në përqas shi, tu një mu dikush, se nuk ka qenë situata, a e kom kënatin ose kënatin me veti, ose adë dhe ti. U dashë me shpëtu frikë, kokën, po. Vesë se cedi për vetë vete, në ka këshu shpirtin e vetë. Mu një ma në agja e burrit, edhe hinë të familja nalit, të familja Berem nalit. Po. Një salon qështu, një shumë rëptima, po mendoj shumë që drita s'kishke, as guxoheshim i dhe i s'dritët, kemi ra me pushu, mi ra atu fëmijën, edhe lypsha dishka, me dhonë drilonit. Në gjithë në qardak, qardak në jetojnë pjesës dytë, edhe këqyve më s'ka pak kosa, pak dishka me dhonë bebës. Edhe pisho djemët që ishin në gjithë në atë. Jo djemë të tonë, po të atë tonë djemë konë, po të fshatit, është zbëjtja petë, se mërë keqë. Keqë, po. Bim, që është të të mija, këtë bëhet 26 mars, në ora 5 më nxesë, edhe një pak një zhuë, qohëna në dritare. E shë një djallë tajgjës, avdije në kërë, e këshën pas dërzu. Edhe normal, s'ket njerë, se me pa një njerë që arrit me burin tënë. Po. Edhe me pa në këtë pozit, edhe neve në prit kemë rana të shka. Njerë të, po. Pa u këtë ju në kështu me piskat që e morë në avdijen edhe në kretëve dënë me në him rana, po. Vesh e kanë qëtë derën tjetër djemë, edhe janë hinë qatë dhomë që aty, një sreti, haqjia dhe florimi, edhe dhondri. Një kunatë e jemja, pa më ndohet me mlu me shilte, me sinxjere. Si shke, masatin vehin sërpt. I dërzojnë djemët, i marë me dhe neve, në japin urdhen, në qesin mes të borit. Të asaj familje nalli, edhe si që dhe si japin sot mujnë urdhen që me dërzu që kemi pare. Pare dukat, po. Edhe urdhen i prerë, me shku në gjami, mës me dalë për gjamiët që qaj që delë, ka mu ekzekutu. E normal, se a i kishëm të fuqishëm na, ka darë, ka bërë që ka darë. E djemë t'i kishëm është në dy pozicione. Të më thonë, balë për balë. Balë, po balë për balë, që shtu në në mes. Ofrohët, fletë sërbish, s'pe kuptoj, o që unë ndërkoni buri kunatës tema dhe po thotë, këta po thonë që me shku në gjami, edhe mës me dalë jashtë. Po. Normal, ku të dojnë shkuen. Aty njërë të organizune, kemi shku në gjami, ka dy, ka dy, ka dy. Qështë të kontrolu, të na që në gjami, të kontrolu, të marë, të marë, kresanët. A djemë të lamë qëtë. Shku në gjami, edhe kemi qëndru në gjami të në ora 3 mas dite. Zdo 5 minuta të marë një djallë aty, Sahidina, të pru me përkëthy Shqip, edhe të thonë ati, thuj ju jep një krejt parët nëra se dhe në mjëllë që djemët. Normal, zhdo kështë e jep. Po. Se nuk di shumë manipulimet e tinve, s'ke shumë përjetu luft. Edhe nonët e gratë, dhe ati prej me nxesit, te në ora 3, ata që këna zhdo 5 minuta, 10 minuta me kërku parë për neve, pra me ndo, me tyta, të në drejtu, plaka, fëmi, gra, po ka njëherë jemi ma të forë së guri. Thotin, këmë thonë të partin, soni është ma i forë së guri. Nora 3,
Në kanë dhënë urdhën më shku për Gjakov, i kini vorezët masive të gatshme, edhe kini më shku mu ekzekutu krejt. Thuj një tri vit, kini më shku mu ekzekutu. Ja nisu me piskat, ja nisu me luru, po i parit mëramit nuk ja prit ke medal. Po. Kër jam afru të dira, një herë këtë nëtu më mështy, të dira gjamiës, po jom gjindë dhe jom dalë. Kër jom dalë të dira tjetër e gjamiës, shenë vjehre aty, edhe një plak tjetër i krushës. Edhe arin, dukat, i morën me bërë, krej shaki, ishe ata, pa, jo, pa, spreqin me jo do ndorë. Në gjithë pjesën e kom pas një unasë dhe u mënun po. Me zërë, një shkelo me gjithë bebën. Po, apet u gjinë shumë asë zori. Po. Jemi dalë rrugët gjamiës të poshtë, nuk kemi këshyrë onësh, nuk muj me thonë që kom padi, shka se s'kom gudzu me këshyrë. Po. Kemi këshyrë, asë thmin temë se kom këshyrë Sabinën, me këshyrë ku është. Heske ajo? Ajo nuk e di shumë, ka me kanë. Si kishë në akunatë të tjera, kemi këshurë vishë drejta që ta që këmë pasë në dorë djali. Po. Në për mes të fshatit, total fshatit të i djekë. Dalëm rrugë kryesore, për Zrenë Gjakov. Kër dalëm rrugë kryesore, ka qenë autobus i kalën. Që aty. Ata aqëty. Edhe në për pjesë tjera. Afrohet Pierre jemi dhe i thot, a për jepni një kamion, po. Ti nga kujmë popullatën, ti qërëm Gjakov. Po. Edhe një kujshi tjetër. Ju këshin më shu dyve, këshin për Gjakov, unë s'jo marrë. Unë këmë vazhdu me pështu shpirtin tem. Kuna ta jemi tjetra, Saidja u marrë, me ta jo merë jo, me se merë jo, ngrije. Nuk u tutëshe që për të vrajnë, thjeshtë. Po, u tutëshe po ta mysin fëmin, o tutë që po të bojnë horë para poplit. Po. Se ata nuk ka qenë vish plumi me pas menasi, po kënë menu edhe parjes nuk ka dhim. Edhe mena pas mytë, sa kënë problem. Vesh mësë me ju maltretu. Vesh mësë me na maltretu. Vesh mësë me na ngre po. në për asfalt zhag. Shkaj me një piesë edhe mundur në melshu, edhe isha lodh, edhe isha ngushtu, si di shumë djemë. Shka pa ndodhë, a ka në eunin në shpi, e kanë zonë shpi, e martretonin, s'ki shumë kontakte, edhe shoj drilonin, edhe mundona me hecë, të është slivrit ke. Ku e këqyri pak ka qenë, 26 mars i ka qenë pak dili, i rudhisit, edhe ku m'ka papit. Kemi vazhdu për rrugovë. Në mes të rrugovës, a pa hi në rrugovë, nuk më ditë saksisht, nuk muj me ditë. Dhe që kemi pa, ka pjesa drinit që pa delë dhe një tim. Në grupin e djemve që i këshëm lënë na, e këshën pas lëshu një kategorit caktume, plesht bishtat dhejta, edhe thmija në moshën 15 vjetë. Po. Edhe ata që shtu jë ndale mas neve. Edhe gratë nështë. Gratë me mu, gratë për gjamiës, në shumë me mu, krejtë. Po këta djemë që i dërzunë, që i morën maherët, që i morën maherët, edhe këshin shu do të mi, bishin në informatët, i vetë shumë na. A zë të shumë shumë me folë, se ishëm të njëtë ndretim, se neve në ra 2 e dishka në kënë qitë për gjamiës, djemë pa u bo 3, kënë qitë që ta djemë në në moshën 15. Edhe zë të shumë fort me komuniku me ta, se herë shumë se s'nalishin, se Prizren Gjakov i grashin që shmuishin kjerëve të vetë. Po. I kënë nalë djemët, i kënë hypë në kamjanë, i kënë qu. A petë shmuishin shumë. Kërë kom him do këtë në rogovë, kemi pa që i ka dalë flakër se e shpijës ku jam të shkujë në nëmër tjega. Kërë shkoj pa hi në rogovë, e shën një tabelë që rilicë, e shën pa shkruë rogova zonë e lirë, që rilicë. E edhe, për në atojnë më këthuj në rogovë. A na kretë kohën e kemi ditë që pashkojnë për Gjakovë, pa adres, po, jo Gjakovë, pa adres ise, të shkojnë Gjakovë dhe të qojnë. Jëmë këthuj, kom hi në rogovë, si jëmë konë dërtë parët, grave kanë hi edhe ma tepër, për unë e diqysh, pëse isha në rogovë,
e lindun dhe shish në roguva një heshtje, veç u gjakt që të shëntim, që shna është jeta normale këtu. Kom hinë mes turës, edhe po piskët në gjuën e vetë, nalu. Po s'pe kuptoj shë pëm tha, tash kom hinë rogovë, unë e pështova në rogovë. Edhe fillan me gjujtë, dikush më tha shqip, nalu farisë me ty e kanë. Edhe drejtoa afër mie, mes, lëp bjerë pare, e mur beben, pare. Ta mur djallin prej dorës? Po, ku me marë pare? Na morën ma herët, po, ju kanë marë. Nën një plak, ku shi i joni, më kanë thonë, nuk më ka thonë ai, që ai a Gjahamit, i të shëmna, edhe gruja ati, se indjeri nuk jeton, e gruja jeton, edhe gruja ati thoi që i kanë dhonë pare. Thoin, mu nuk më kanë thonë, jo nuk më kujtohet, absolut. Bini e japin që të pare në dorë, a i plup më të shëndrilonin. I merë të pare të në qafën ik, unë e kapi pra bebën, edhe me një pjesë të rogovës, ne i thonë, ma, me të nëzë. Për shohë babën, ishtë dalë me kepë dhe Sabine në kishë pasë në gjyks. Mas ne u bona me babën të ema ty, kemi qëndru edhe 4 ditë të marrë informatat ndryshme të njerëzve. Edhe shkoj të mjeku, është rëj pak që të gishtin se ma këshim pas lëndu, edhe që e drilonin të mjeku. Me pa që mësë më ka vra kryt. Po, se e ka gjuda, me thonë. Po, ka qenë një aqë doktor, ta ma gjahë, mësë kështu, edhe së më isha qash me full. Po. Jo, thotë mirë, është djali, ma lidhi pak ma mjeku e gishtin, u ktheva pak të print. Po. Edhe del baba merë informacion edhe vjen. Tha, Fari, tha, ku kilon, ku kini, ku o beqa me djem? Se dina, po. Tha, beqen edhe djem të durakit, tha i kënë vra. Që zdi shë kur që? Pis, katë sa dush, po. Ku katë sa dush, ku be more vesh, piloni tha ka ardhë dhe ka këtë. Prit këta tjertë, apo vinë gjallëse, na mendojshëm, jenë strehu diku edhe po. Hecin, gratëmi jenë edhe gratë që kënë pasë me veti. Po. Pak të në bashkimi, akun i lirë, nuk u këthi, prit njerëz vetë, kërkë kur zdike, kur zë më thonë. Qëndrëm 3 ditë, në Rogovë bënë në thirje. Me liru. Me liru Rogovën, po o mërën kuptun vetë, se i dhanë pak a fatë. Po. Mas ne Rogova mërën pak mësim pikrushës, nuk qëndrun. Ek. Se Rogova i ka 3-4 km, sa mu e di pikrushës, krushja u kalke, njeri për mi tokë nuk e lanë. E Rogova, jo. Po ata mërën mësim shku mëna që ikni, rinia let ikin, djemët let ikin, se po. Me gras kishin punë. Ata u dakordun në mëzveti edhe... Tu i dalë për Shqipni, po nuk më të kujtojnë datët. Po. Qëfa datë këm dalë, jo, absolut. Atë ditë kanë qenë. Këm pas po. Babën, këm pas 4 vlazni që një me na i lam këna, po edhe ata jenë kon pjesë e familjes. Po që jetër. Edhe nuk më kujtojnë të kërgjë. Jemi dalë, tu i dalë, tu i kalë Rogovën, tu i dalë, tu i kalë Rogovën, tu i dalë, ku jemi dalë. Në drejtim të drinit të barë, e kemi pa një kamion që a kalë dhe a gjujt në drin. Instiktivisht më ka shku menja, thash, o, avni. Mos janë burat tonët. Thash, me sa bashkimin, e pas kënë gjujt qëtu në drin.